suer është kohë në zemrë Kënë të e që të beri Mos u të të jurë Së shkën për të jam dhe Mos u të Mos u të Stoj dot që ndodhem të brënda dhe kam një telefon dhe po të roj Një gjy që e kam menduar për 2 muaj radha zit Por nuk e kisha të mundur ta realizoja Sinqerisht kam shumë melankoli, shumë emocione në këto momente sepse e di që nuk do rikthehem më këtu dhe kjo shtëpi që kam kaluar shumë gjëra të bukura, shumë emocione, shumë kujtime, kam njohur njerëz shumë të bukur. Vllajma ka komun si grup të minor që shumë bukur është. O shpirt vllajma është këtu me ne nuk të dëgjon. Jam fik çdo gjë. Vllajma, lutem. Dali ngrosa, s'është shumë ftoft. Dali ngrosa, s'është shumë ftoft. Po do të dëgjon xhaketa.